Ajo që ka ndodhë në ditën kur Zoti Kurti e vendosë që ta vizitoj Veriun. Veriun nuk vizitohet me njësi special. Një kryminisër nuk e bën ato, nëse është pak normal. E kanë bëllë dhe tjerë për vëtëm? Jo, jo, po nuk është normal ajo, nuk është normal. Ata e kanë bëllë speciale. Dytë këqia se bëjnë një të mirë Leonardo. Jo, jo, po, ata e kanë bëllë për një njësi speciale a i shkon edhe në minë studenta. Leo, Leo, a di kur shkon njeriu atje. Se na e kena pos... E dhe zvendos Kurti për se ta policë. A din që na e kena pos... Nuk mund e dhe mi thonë për shamu mëse më njekë. Pa i për Kruzan nuk vendos një. Jo, po të vend qështit të sigurisht për shamu. Se shkun minë studentave, i shkon ka një... Që ta qështja sigurisht. A bon të përfundoj mendimin, pas ta e apim debatin për të zinë. Amerikane po thot që policia është instrumentalizume. Ta shë ndoshtë ata e ka gabim. Politikisht e instrumentalizume. Ta shë ndoshtë ata e pas me pranga, në qendrët Mitrovicës. Janë dy mundësi. So nuk mund të interpretoj një njeri që e bën ato, ose i thot policisë që bërë atë. Ose është në skenimi situatës që ai serb dënë mja kry, po është i paguar dhe dënë mja kry një nderë qeverisë Kurti për fituar vota, nuk ka rrugë tjetër. Ose kjo polici nuk ka mësuar kur gjë. Baso është një profesional që ta polici që e kanë bëhë. Cila është me filikaq. Po, shmarë në ashtë është jo profesional a i polici që shmë dhe që ka shku dhe... Po cila? Jo profesionali. Njeri nuk po të asë gjë, fishklante. Ek një... Shure, i vetë mi njeri, me thonë drejten, që ka reagun kitë vend, drejt, e kam përbalte, zemi shenit, nëse zdi e këni ledzu statusin. Jam lumëtëru, kure kom ledzu statusin e ti. Nuk ka pas status, ma dinitës, një qytetarit Kosovës, se sa i Zemi Hysenit. Nuk kum pa njeri në këtë vend që e ka qëllu në dhjetëshe, se qëfar po dënë kjo qeveri dhe qëfar po bënë me një gjest të tjilë. Nuk e dhja këni lezu. Po, po, që gjimin. Pjesërisht. Dhe... Pjesërisht. Nuk i s'ka Facebook. Ose nuk e këqy Facebook. Jo, në të vërtet, në të vërtet, kër e kom lezu, me knacin matë madhe, e kom bëtu, për asuj se është qytetari i ndershëm që e ndonë këtë vend. Dhe një qeverie që nuk e ndonë dhe i bën probleme këti vend. Kjo është, që kjo balavacimi, e treta, a hum në vota. Po dhe? Me këto gjeste... A profitan? Jo. Ajo, ata që e kanë pa kurbën e votave, sa herë që Albin Kurti ka vendosë që të bëjë një gjënë e veri. Votat kanë shku nga 36% në 21, 22, 23. Ka pas rritje të dëshirës qytetarëve për që në afer Albin Kurtit për shkak të verift. Por, kjo të ndodhë një herë, por nëse ty përsëritë nga bimet disa herë, ose mos suksesit disa herë, kjo të kthehet bumerang. Unë nuk besoj që veriu më është arsye për të rritur votën e çfarë do partije politike. A di ku është problemi kryesor pse vota nuk rritet? Ose që Albin Kurti e rrun këtë kuotën e votave të tij. Për arsye se opozita është e dobët, s'ka diskurs. Çka u bë pak klishe ato. Opozita dobët. Nuk ka shans me në një shtet normal, në qytetar normal, që e shohin një qeveri që rrezikon veten, e rrezikon popullatën e vet, edhe fiton vota. Po ka ndodhur me Miloševićin. Është vërtet. Nëse e shet suksesin e opozitës, prej që është në pushtet Zoti Kurti, është evident. Opozita i ka fitu zgjedhjet lokale. Opozita i ka rrëzu ligjet më kryesore të qeverisë, e cilat kanë qenë të dëmshme edhe si mas Komisionit Venecias edhe tjerë. Qa ka pas me bot, ashtë mi mshu fyllit filikasit si qaj aktivisti sërb, pse se kom përshtype se gjithasht që kjo bo klishe, opozita adopt. Jo, vesë s'ka qenë, s'ka pas qëndrime konsistente. I ka thonë mirë që shkove në veri, ke që shkove në veri. Jo, problemi është që kur një kryetari opozitas, të thot që duhet me pos, me thyrë dhe mua, se ti me se hi pari. Pozicionit dënë prej cilët e vlerësona po bërë një qeveria. Po. E ke pas deklaratën e kryetari e shefit të opozitës, i cili e thotë, nëse Albin Kurti hini pari, unë do t'jemi dytje atje. Po. Qa është kjo shtytje? Ti më ndonë që një qytetar nuk e prej këtë moment, po nuk thuen këto deklarata kështu. Me në tërejtojë ta. Dhe tani në themi pse opozita është e tila. Nuk ka asë një argument publik opozita qa do të bëj, nëse me veriun, c
cili do të jetë qëndrimi i asociacionin, cili do të jetë qëndrimi e akimit krejt opozitën botën, apo edhe kjo për shkakun tash, apo jo, apo më identifiku për shkakun me cilin opozit. Se këtu tash janë 3 parti, 4 parti janë opozit. Dhe tash ku bëhet opozit, ku nuk kupton shumë gjë. Do të thonë, kush çanë kupton? Vjen keq, por unë LDK-n edhe PDK-n për nga diskursi. Nuk i dallojmë më. Spoku për çështjet të cilat Albin Kurti pledon se ka të drejtën e shtrirjes së sovranitetit, mënyrës përdorimit policisë. Dhe më thonë, këto nuk janë çështje të cilat i takojnë vetëm një partije politike që është në pushtet. I takojnë një koncepti politik opozitar që do të me pas një qëndrim. Cili është ai? Cili është, ma thuni, cili është qëndrimi? Asociacionin e kanë qëndrim. Po cili është asociacionin? Opozita. Na do të asë. Ishtoj? Albin Kurti ka qenë... Ishtoj me kanë ma radikale me organizu protesta. Një problemi kaq të madh. Jo, jo, s'është protesta. Kosova, po, nuk kanë dorë Kurti. I çdosh me përgjigje me protestë. Ne kemi shamoj të bëjmë më shumë të çeveria, po ti e ke pas Martin Berisha në tu intervistuar në Prishtinë. Nuk i as aktivitet rinur të partive opozitore që kalzojnë diçka përmes një protestet qytetërore. Okej, kanë shënuar sukses në përmes gjykatës kushtetuese, po çka nëse gjyqtarët e kushtetuese nuk të ishin gjykatë? Gjykata kushtetuese ose ideja për me shku në gjykatë kushtetuese ka qenë ideja një avokati. Tjetër që ata e kanë fut. Okej, e kanë shëzuar. E kanë fut në agjendën e tyre. Po partitë politike nuk kanë pas, një avokat, një jurist i mirë ka bërë këtë punë. Po ish dosht mi pas... Dhe nuk është pjesë e partijës demokratike. Dhe gjona tjera njëtë si kur rosti me gjëkot kushtetuse. Në dhe më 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 nuk jam i bindun që në rostin e përpjekjes për urën, qeveria e ka dit epilogun që shko me ardhë puna, veç thjesht e ka bo një loj ushtrimi elektoral. Binde e me është që qeveria ka qenë emsume që është toleru shumë herë. Do me thonë, na, pritja se cilit prej neve ka qenë, do me thonë, na kemi pos supozime cili mundet me qenë kë kufi tolerancës. Edhe shumë shpesh, kundështimit kanë qenë serioze, por nuk kanë ardhë deri te rrezikojnë konfrontimit fizik. Ama zgjidh me klasë. Se kanë kuptu kufizimin ku e kanë brebu. Po se kanë kuptu... Një sekund. Një sekund. Po, mirë. Kështu thonë, ka pos kundërshtime serioze, po cilat nuk kanë rezultu me najmos. Njerëzit kanë folë këtu për listat zeza e të kafta, njerëzit kanë folë për komendolla ti diçka, komendolla këti diçka. Një pjesë e mirë e opozitës ka prit ma dhe mastyne dhe primeve që hajtë rëni rahat se ndërkomtarët jonë ata që në fund nështë adhe kanë mërdzu kurtin e tjere tjere. Pra nuk është ditë kufine. E ndërko, shumë prej neve bile në u ka dokë që në fakt e tolerun shumë. Njerëzit fillun me menu që në fakt nështë atjetë veç nuk pas kanë doshtë. Edhe unë jam i bindën që pe këtyne tolerimeve, Kurti ka prit që mundet edhe këto me një këmbullje pak pat mare, me qëmu deri në fund. Mirë, edhe qushet në edhe e pomë, deri so e erdhë rreziku me pos edhe konfrontim fizik. Ata dollën edhe fizikisht, edhe, do më thonë Sarazin, para dy javëve tha, na nuk e lojmë urën me ushtarë të unë, pra kena me qëndru dhe fizikisht që aty, e bënë në qarë që edhe qashtu vjen puna. Për ndryshe, unë e besoj që ai ka pos me vazhdu për me shku, sepse do më thonë edhe për nga profili politik i Kurtit. Ai krejt kohë pa e duhet një shtu limitet. Tash propaganda dhe narracioni qeveris. Pra këtë qa ju mënoj me full arsyshëm. Pra me thonë që ura nuk bën mu qelë për shkak se duhet me pas një proces të koordinimit, se mas nej po duhesh me full me Petkovicin e tjere tjere. Qeveria arrin me shëndru pra për mes... Kapitullime me shëndru... Me shëndru si një propagandë që analistat, opozita, ja bërë servis për mosmeshtri sovranitetin, për mosmeshtri... Deri që ta është me faktin që nuk ka pos kundërshtime... Që opozita shpesh duket e romen këtë grotë. Me faktin që s'ka pos kundërshtime që prodhojmë pasoja, kam faktë ka dozio nuk... Pasoj, sankcionet janë pasoj. Kanë qenë që ato bosa, po unë që prodhojnë s'ka soja në direkte, unë edhe dishka vishë doshta më thonë soj për këtë opozitës. Unë nuk besoj që duhet me qenë objekti i pari i unë i kritikës opozita, asë nuk po thonë që duhet do mosdo ata me bo protesta. Mirë po, shumë e rëndësishme me pas qëndrime konsistente, pro
opozicion bot kuptim prej cilët te e vlen vetëm se ka lënë çajve e çaj ka folën ata ju apo ja dove të pamundoj ta bëj vetë të folë jo ka gjatë ka folë ti ju do të ndërprej të dy herë a mundem